السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي ميني بيوتي تيتر ثوت السلام عليكم هوج ديش اتيو بيس اش غابيم تشوف سه زجيد نه رچاتن اي بار نيه سوره ما شكورت كورسه نيه سوره ما زجات نه رچاتن اي دوت ا كو بروبلم ديش كارا ساي بسم الله الحمد لله وحده هو وبعد وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. بري وزيمت بيغامريك është që në reqatën e parë me këndu më shumë se në reqatën e dytë. Të nuk është pesionetit në dytin me lexu diçka Kur'an më shumë se sa në të parë. Edhe gjatësia e reqatit matët me ajetet apo surët që i lexon pas elhamit, pas fatihas. Andaj një pesionetit për jamiri sallallahu është që reqatë i parë është më i gjatë se sa reqatë i dytë. Dhe jo e këndërta. Dhe jo këndërta. Dhe andaj edhe kjo është ajo që ka duhet me u pasu, tamam çka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "U khairul hadi hadi Muhammed sallallahu alajhi wasallam." Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. O sallallahu alajhi nabina Muhammed wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.